Në vazhdim ekspozojmë një surmërues me dezinformata ndaj presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky, pasi që u shpall si person i vitit nga revista Time. Më 7 vjetor 2022, ambasada e Rusisë në Maqedoninë e Veriut shpërndau fotografi me tekst për përzgjedhjen e Zelenskyt si person i vitit nga Time. Zelensky akuzohet se nuk ka përmbushur premtimet zgjedhore për paqe, ka vendosur vendin e tij në sundim të huaj, provokon qëllimisht fqinjët e tij. E zgjat proksi luftën perëndimore me Rusin në kuris të qytetarve të ti e të tjera. Por këto akuza nuk janë të bazuara në fakte dhe janë absurde. Është absurde që Rusia fajson Zelenskin për mos përmbushje të premtimit për paqe kur mu Rusia po kryen agresion ushtarak kundër Ukrainës, duke përfshirë edhe sulmin e dështuar mbi kryeqytetin Kiev. Është gjithashtu absurde akuza se Zelensky e vendos Ukrainën në nësundim të huaj dhe se po provokon qëllimisht fqinjët, kur është mu Rusia ajo që po pushton pjesë të Ukrainës fqinje dhe i vendos ato në nësundimin e saj. Nuk është më pak absurde edhe akuza se Zelensky po zgjat proksi luftën perëndimore me Rusin. Është Rusia ajo që po zgjat agresionin ushtarak kundër Ukrainës, edhe atë në kurriz të qytetarve të saj, me 300.000 ushtarë rusë të sapo mobilizuar. Me akuzat e pavërteta, propaganda ruse përpiqet të vërë në pikpyetje vizionin e revistës Time për personin e vitit. Por haron se edhe Putini, si dhe president tjerë rus, janë zgjetur si personi vitit nga kjo revist. Në shkrimin për Zelenskin si personi vitit, Time shkruan: qëllimi i Rusisë në fillim të invazionit ishte të vriste ose të kapte Zelenskin dhe t'i heq kokën qeverisë të ti. Por presidenti Ukrainas i mbjetoi sulmit dhe tani po merr çmime për person të vitit, jo vetëm nga Time, por edhe nga media të tjera të njohura. Duket qartë se Rusia nuk ja arriti qëllimit e tani vazhdon të sulmoj Zelenskin. Por këto sulme i vlerësojmë si dezinformata sepse nuk janë të bazuara në fakte.